30 ditë e Ramazanit, as kum hëngër, as kum pije, kur t'vjen dita e Bajramit, bashkë me shokun do t'shkojmë n'xhamie. Ose çfarë dush ti, kënona edhe një kongë, se vallahi ma shkrine që të zemër teme të tamël që e kam, që ma bone zemrën mal. Pasha Zotin. Rujt Zot. Është i madhi Zot. Nuk besoj që do të na kthehet, po shpresoj edhe kam dëshirë, kjo është dëshira ime personale, që të na kthehet dëshira për ta desht njëri tjetrin sikur para luftës si kemi qenë. Konga jam. Bashkuar, unik dhe të kemi dashninë mes vetes, sepse ka humb dashnia, ka humb kënaqësia, ka humb rahmeti, kanë humb gjitha. Të miq, jam këtu me një këngëtar i cili është shumë shumë i mirë. Me zonin e tij mu më kënaqt. Përshëndetje. Përshëndetje. Nëse ka një njeri që s'njeh, qysh e ki emrin? Unë jam Cani Etemi. A ka një njeri që s'e njeh? Kërkosh. Cani, qysh je? Mirë, faleminderit. Qysh po kalon? A po lodhni, si po kaloni me punë? U kënaqëm, Cani. Cani, unë e thash me zonin tan, ti më shkrin, po ta tham shumë seriozisht. Faleminderit shumë, t'rujt Zoti, faleminderit shumë. Valla, bila talla, po ta tham në Zot, ti na kënaq. Faleminderit shumë, Zoti Jena në prag, në prag të festës Kurban Bajramit, çka po na kënon për Bajram? Për Bajram. Unë kisha dash dy Për Bajram mundem me ju këndu 30 ditë Ramazanit. Hajde, për Ramazani s'o kanë, ba okej. S'ka Hajde. 30 ditë e Ramazanit, as kum hëngër, as kum pije, kur t'vjen dita e Bajramit, bashkë me shokun do t'shkojmë n'xhamie. Kur t'vjen dita e Bajramit, bashkë me kushtrimin do t'shkojmë n'xhamie. Kismet Zot. O, të haze, e, a e din kongën "Kthehu bir te nana" për Bajram? Që thojnë na njerë gërbeqarve këthen ose Bajrami e. Ky tekst nuk është të më kujtu shumë mirë. E këthejna bashkë. Kthehu bir te nana, t'kam djalë para vetit, dashurin e nanës, mos ja fal gurbetit. Pare të gurbetit, na nuk zavensojnë, heka që t'kam rrit, hallall nuk t'i boj. Kem pri ditë nat, më ke rëndu shëndetin, kem harru qysh përqafohet, nana me djalë vetin. Kthehu bir te nana, se unë kam shumë mall, hajde bir së paku, për Kurban Bajram. Hajde pak së paku, për Kurban Bajram. Oh, të lumt dhe goja, të lumt që na ke knaq. Faleminderit shumë, na knaqe ti ma shumë, se sa unë. A di naj kongë për Bajram? Kështu kështu për Bajram, kështu ose naj kongë fare dush, ose çfarë dush ti, kënona edhe një kongë, se vallahi ma shkrine që të zemër teme të tamël që e kam, që ma bone zemrën mal. Pasha Zotin. Rujt Zot. Hajde, edhe një kënaq ma zemrën që çdo. Pasha ty, s'po më kujtohet që tash se ka shumë kongë. Naj kongë tonën, fare dush, fare dush kongë. Për besë, ka shumë, po tash tash. Hajde, hajde, hajde një kongë ma shpejt, ma shpejt. Duhet me mendu, duhet me mendu ndonjë kongë të bukur duhet me mendu. O jo, jo, farë dush, farë të mirë, të bukur, tamël, kongë diqysh që ta kënaq, zemrën ta kënaq. Hajde. Fustanin e me pika, sa hije të paska. Fustani me pika, sa hije të paska. Ngreje pak kapelen o nebi, sa të shoh se plasa. Ngreje pak kapelen o nebi, sa të shoh se plasa. Dy sahatit natës të erdha ke porta Dy sahatit natës të erdha ke porta Zanin ta ndëgjova o nibi Thojshe po m'dheme koka Zanin ta ndëgjova o nibi Thojshe po m'dhem koka Ka po shkon moj zan Najkun mos je dhan Ja mere bre djalo As nërmen se kam Hej, hej As nërmen se kam Knona bilbili knona. Sire moj zan, ke mbush 20 vjet, po thot nona vajzo, rri edhe sivjet. Hej, hej, rri edhe sivjet. Faleminderit shumë ju rujt Zoti. Ka po shkon moj zan, të dy durt me kan, o kallzona sot, oh najkun mos je dhan. Une di me knu, po zani s'më shkon. Jeni të mrekullueshëm, për besë jeni të mrekullueshëm. Je shumë legjend. Me kënaqësinë më të madhe ju kisha ftu edhe kafe që tash. O vallahi s'mujna se ty t'rujt Zoti, po, me çfarë mesazhi ju kishe dhënë gjithë njerëzve? Gjithë njerëzve ju kisha dhënë që sa më shumë që të jemi unik mes veti, shqiptarët, edhe të na kthehet dhashti i madhi Zot nuk besoj që do të na kthehet, po shpresoj edhe edhe kam dëshirë, kjo është dëshira ime personale, që të na kthehet dëshira ë për ta desht njëri tjetrin sikur para luftës si kemi qenë. Konga bashkuar, unik dhe të kemi dashninë mes veti, sepse ka humb dashnia, ka humb kënaqësia, ka humb rahmeti, kanë humb gjitha. Zoti hajre baft, nuk di çka të ndodh me neve, veç inshallah bëhet mirë. Kaq. S'ka çare pa u bë mirë, mendo po. mirë se do mendo pozitiv se ndodhin gjanat pozitive. Konga jem e preferume është O Allah lumi Allah, gëzo çdo shtëpi qysh jem gëzuna. Ha, amin, ha, amin, ha. amin inshallah, amin inshallah, amin inshallah more zot. Po zemra, e ju të dashur miq, rrini me neve sepse gjanat e mira i sjellim veç na. Kushtrim Asani dhe Cani Etemi, rrini me neve. Faleminderit shumë, respekt, ju rujt.